Në ditën e 5 lojrave europiane të cilat po zhvillohen në Baku të Azerbajxhanit në një transmetim maraton të drejtë për drejtë në platformën Tring, përfunduan garat e gjimnastikës ritmike, qitjes dhe mundjet kualifikuese, ndërsa për gjatë ditës së sotme zhvillohen edhe garat në hark, taekwondo, volejboll dhe waterpolo. Qitësi shqiptar Arben Kuçana nuk arriti të kualifikojë në garën 10 metra pistolet ajër. Kuçana u rënditi 29 mes 33 garuesve, duke grumbulluar 569 pikë. Vendin e parë meritoi Ukraina si Oleg Omelchuk me 583 pikë, i ndjekur nga Slovaku Juaj Duzinski dhe portugezi Joao Costa me një pikë më pak. Por në këtë garë, por për femra, medaljen e artë në të gjitha raundet e mori Serbia Zorana Arunović, e cila triumfoi në duelin me spanjollen Sonia Franke dhe bjelorusen Viktoria Chaika. Në mundje e femra 53 kg strelir triumfoi Azeria Dorogan, që mundi në finale polake në Zazina. Nëse në përfundim të garave të gjimnastikës ekipore, medaljen e artë e mori Federata Ruse, e ndjekur nga Izraeli dhe Bjelorusia. Ditën e ekipore kryeson Federata Ruse me 23 medalje, 3 ndjetari, 5 argjendi dhe po kaq bronzi. Në vendin e dytë ndodhet Azerbajxhani me 19 medalje, 8 ari, 3 argjendi dhe 8 bronzi, ndjekur nga Hungaria, Bielorusia dhe Gjermania.